Në të njëjtën kohë që opozita mbante një protest para dyerve të parlamentit, në prokurorinë e posaçme SPAK u depozitua një kallëzim i ri kundër Sali Berishës. Kallëzimi u paraqit nga familjarët e protestuesve të vrarë në demonstratën e 21 janarit të para 12 viteve. Ata i kërkuan SPAK të merrte në përgjegjësi penale për vrasjet ish-kryeministrin Sali Berisha, ish-ministrin e brendshëm Lulzim Basha, ish-kreun e gardës Ndrea Prendi dhe ish-gardistin Agim Lupo. Hetimi i të cilëve për veprën penale që janë kryer si organizatë kriminale duhet bëhet nga SPAK-u dhe jo nga Prokuroria e Tiranës. Prokuroria e Tiranës është nuk e heton dot të qeshe, nuk ka kellçe. Ajo jo se nuk ka prova, provat janë plumi, janë viktimat. Si s'ka provë, me urdhë politik ato nuk kanë kryer asnjë veprim. Mes provave të pretenduara nga kallëzuesit, ishte edhe audioja e publikuar së fundmi në media e komunikimeve të gardës gjatë demonstratës së 21 janarit. Aty del e regjistruar me audio, e identifikohet zëri i komandantit gardës, pak të në të pjesën si kemi një gjurë na, që edhe ka dhe në urdhë të qëllohet në mishë. A ka një arsye pse zgjodhet pikrisht ditën e sotme dhe këto orare për të ardhur në stadium? Ne s'kena lidhje me politikën. Ne veprojmë pavarur, nuk si di se ka mbledhje në kuvendi sot, e se ka demonstrata, se atë punë ka hapë politikat, merre me demonstrata, me shpifje. Kallëzuesit kërkuan edhe një takim me kreun e prokurorisë së posaçme, takim që nuk u realizua për shkak të agjendës së programuar të drejtuesit të SPAK. Një javë më parë, prokuroria e posaçme vlerësoi të mos regjistrojë një hetim për 21 janarin, duke shpallur mos kompetencë për dy kallëzime të depozituara nga Partia Socialiste dhe Ministria e Drejtësisë. Kallëzimet u dereguan në Prokurorinë e Tiranës, ku ndodhet aktualisht një hetim i hapur për 21 janarin, mbi identifikimin e dy vrasjeve të mbetura pa autor, ato të Aleks Nikës dhe Hekuran Dedës.